Jam Imer Ademi, 64 vjeç, banuas në Tiranë, për nisem për fshatin Vashtar Murriz, për të dhënë mësim pranë vogluzve të mi. Profesionin si mësues e kam nis me 2 tetor të vitit 1980. 2 tetor të 80-s, ishte dita e mërkurë, e kam nis gjithë shef, dhe një dit më përpara, isha në punë kooperativ bujësori, kësha dhe në bo, edhe ore parë mësimet e kam fillu me diktim, gjunë Shqipes. E mban më ndo. Po, ma ime në dhe të episod, se isha mësues i parë, i parje të fshat që kam qenë mësues dhena si shaunë. Për Ymerin, kjo është viti i 43 që feson 7 marsin me zvogëlushve të shkollës Bastar Murriz. Asnjëherë nuk e mendoi largimin nga shkolla e vendlindjes së tij, edhe kur nisi jetesën në Tiranë 15 vite më parë. Vajtje ardhje i kushtojnë rreth 2 orë. Mendoj të mirë e mbaru, edhe e kom pas hubi vetë, pa logorit në nevoja pasaj që ishte nevoja për mësues. Nevoja për mësues vendës. Edhe i pari që më afrun, nga që kështë dalë me rezultatet mija nga shkollë e mesme, se dhe mërë dhe mendimi opinioni fshatit, ti dhe shkruj shtjallën dhe tu la. Për gjatë këtyre viteve, mësim dhënje, vështirësit kanë qenë të mëdha për Ymerin. Tereni, mungesa një kopshti dhe klasat kolektive, që vijojnë edhe sot, e kanë shëgjëruar 64 vjeçarin gjatë gjithë profesionit. Që të bëndë kopshti, që e ne këta të hecin i shikë më mirë, e në mësusis mos lodhet shumë. Pra, në mëndëzën në klasë kolektivi ka gati 10 vjetë. Gjithë punë është ke menajimi i orës. Për të ndajsh orën të menajish mirë, kjo ka në anë të veta. Të mira, anë gupte? Por tek sa shpretë se gjithë shka e ka kaluar me sukses dhe mirënjohjen e ndjenë në gjdo hap që hedhë në fshatin e ti malor, Ymeri të vetë me një që nuk po e përjeton mirë, është muajt e pakët që i kanë mbetur për të dalë në pension. Nuk po e përjetoj aq mirë, se do m'gjelin menje këta fëmijë të vegjël që i patë edhe vetë mrekullueshëm. Megjithatë ndihet krenar ku sheh që nxënësit e tij janë bërë të suksesshëm e mbi të gjitha kur i bëhen koleg. Ja ku erdhi dita që ne të shpërblej mundin që na keni dhënë. Faleminderit dhe kam shumë besim. Kam shumë besim që ju do të vazhdojnë të traditën tonë. Ndryshe nga Ymeri, për 24 vjeçarin, Nexhmedin Qorri, kjo është viti parë që po feson 7 marsin. Emocionet janë të mëdha. Nga mbo dhurata shumica e nxënësve, ishte një ndjenjë fantastike kur nxënësit vjen, i ndjesh shumë i vlerësuar, është gjë shumë pozitive. Njëjt si ish mësuesi i tij, Iriu ka zgjedhur që të mos largohet dhe të jap kontributin e tij në matematik informatik. Në vendlindje. Sa po kam dalë nga bankat e universitetit, ama është një emocion tjetër kur e sheh veten në këtë rol, kur nxënësit më thirrshin në mësues, akoma se besoja me veten time që unë jam i tillë. S'ka pse vjet tjetër kur jena ne të shërbejmë me diturime gjona, se ndryshimi fillon nga vetja, thot ai, edhe ne po bëm zonën tonë, nuk do bëhet asnjëherë shoqëria. Shumë ndoja. Shkolla e Bastar Murriz në rrethin e Tiranës është vartëse dhe në të marrin mësim rreth 30 nxënës.